Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e rradhës nga mësime në Shqip. Sot do të kemi një temë interesante dhe do të flasim konkretisht për array data types në Postgres ose ndryshe për vektorët në gjuhën Shqipe. Një array ose një vektor me pak fjalë është një grup me vlera. Mund të jetë një listë me vlera, mund të jetë një tabel ose mund të jetë një vektor shumë dimensional. Le të marrim shembullin e parë. Nëse duam të krijojmë një listë me vlera, ne mund të hapim club 4 ore dhe të mbyllim atë, vendosim disa vlera dhe vendosim presje për të ndarë këto vlera. Pra në rastin aktual kam krijuar një listë të thjesht me vlera. Kur kemi një tabel me vlera ose një vektor dy-dimensional, do të krijojmë elementa brenda kësaj liste të cilët përmbajnë elementa brenda. Pra për shembull, nëse duam një tabel që ka 3 elementa brenda dhe secili element ose listë e brendshme përmban sërish nga 3 elementa, kjo është forma që ne përdorim. Pra siç e shikoni rasti i parë, përmban thjesht një listë me elementa të ndarë nga presje, ndërsa rrjeshti tjetër formon një listë me lista brenda, me pak fjalë është një formë matricore e cila përbëhet nga rrjeshta dhe kolona. Mënyra tjetër se si ne mund ta shfaqim që të jetë qartë për syrin e njerëzit formën matricore, mund ta shfaqim në këtë formë. Vendosim 2, 4, 6, zbresim një rrjeshtë më poshtë, kemi 1, 7, 3, zbresim një rrjeshtë më poshtë, kemi 2, 3, 4. Pra po ta shikoni, kjo është një formë tabele se si ne mund t'i shfaqim këto vlera. Ndërsa për vektor 3-dimensional dhe më lart, ne nuk kemi një formë tabelare se si t'i shfaqim këto vlera, vetëm se ne mund të krijojmë një listë me lista brenda saj. Nuk do hym të shikojmë vektor 2-dimensional dhe 3-dimensional, por do shikojmë vetëm 1-dimensional ose ndryshe një listë me vlera. Si mund t'i përdorim vektorët në Postgres? Konkretisht kam krijuar një tabele quajtur people që do të përmbajë informacione mbi persona të ndryshëm. Kemi një ID, emrin, mbi emrin e personit dhe kur ky rekord është krijuar në databazë. Tashmë lind pyetja, si mund të ruajmë një informacion në lidhje me një person që do të përmbajë të gjithë numrat e telefonit që ai person ka? Në jetën reale shumica njerëzve ka një numër, por mund të ndodhë që një person mund të ketë më shumë se sa një numër. Një mënyrë thjesht mund të na veten në mendje të ndajmë vlerat me presje, por kjo nuk është një formë koncize e ruajtjes së të dhënave sepse nuk kemi shumë mundësi për të operuar me këto të dhëna. Mënyra më thjesht dhe më e mirë është për të përdorur pikërisht vektoret. Ne mund të ndërtojmë edhe një tabelë ekstra që të vendosim numrat e telefonit për një person dhe të lidhim këto dy tabela së bashku, por nuk ja vlen që të ndërtojmë një tabelë të veçantë vetëm për numrat e telefonit. Që mos ta komplikojmë situatën, ne mund të përdorim vektoret që të ruajmë këto tipe të dhënash. Dhe si mund ta bëjmë një gjë të tillë? Fillimisht krijojmë një kolonë e cila quhet phone number dhe vendosim tipin e kësaj të dhënë, që do jetë varçar në rastin ton. Le të themi që maksimumi është 20 karaktere. Pasi kemi përcaktuar tipin e të dhënës së kësaj kolone, vendosim klapat katrore. Pra në rastin ton kemi vendosur një klap hapse dhe një klap mbyllëse që tregon se vektori është një dimensional. Nëse do të donim të ndërtonim një vektor dy-dimensional, do vendosnim dy të tilla, nëse duam 3-dimensional, 3 të tilla dhe kështu me radhë. E kuptoni logjikën vetë. Le ta ekzekutojmë skriptin. Pra tabela krijohet. Tashmë si mund të insertojmë ne vlera në këtë tabel? Themi insert into people, themi vendosim emrat e kolonave, themi name, surname dhe në fund vendosim phone number. Dhe themi values, le të vendosim emrin e parë. Dhe tashmë kur vendosim vlerat e vektorit, themi array, hapim dhe mbyllim klap dhe këtu vendosim të gjitha vlerat. Në rastin ton duke qenë që vlerat janë
varçar, ne do vendosim pikërisht vlerat të tila të ndara me presje. Për shamo, supozojmë që personi me emrin Martin ka dy numra, themi plus 355, 68, vendosim ca numra të qfar doshem. Le të zbresim një rjesht me poshtë për qartësi dhe ekzekutojmë skriptin. Bëjmë select mbi këtë tabelë dhe dëshikoni që kolona e fundit përmban pikërisht dy vlera. Editori jon i përmbledh këto vlera në dy klapa gjerpërush për të kuptuar që është një array ose një vektor. Le të insertojmë dhe një vlerë tjetër. Dhe për rastin e dytë, le të vendosim vetëm një numër. Pra thjesht mjafton të heqim vlerën e dytë. Sërish bëjmë select mbi këtë tabelë dhe dëshikoni që për vlerën e dytë ne kemi pra vetëm një numër telefoni. Vektorët punojnë jo vetëm me tipet e dhënash varçar, por dhe me tipet e dhënave të tjera që kemi parë, si janë integer, double, datetime, etj. Një gjë interesante që mund ta bëjmë me vektorët është që ne mund t'i referohemi vlerave brenda një vektori me anë të indeksit. Pra, për shembull, nëse na kërkohet që ne të marrim numrin e parë të telefonit për secilin person, ne mund ta bëjmë një gjë të tillë duke i referuar me anë të indeksit 1-sh dhe themi select ID name surname dhe themi phone number. Hapim dhe mbyllim klap katërore dhe vendosim indeksin 1 dhe themi from people. Ekzekutojmë këtë skript dhe dëshikoni që kolona e fundit përmban pra vetëm vlerën e parë në vektorin në fjalë. Me po të njëjtën formë ne mund të përdorim indeksin 2 dhe po ta shikoni elementi i dytë ose personi me emrin Marta nuk ka dy numra dhe si rezultat na kthehet vlera null. Një gjë e mirë kur vjen puna tek indekset është që ne mund të përdorim ato dhe gjatë filtrimit. Për shembull, duam të selektojmë personin i cili plotëson kushtin që numri i parë të jetë i barabartë me një vlerë të caktuar, le të themi me këtë vlerën këto. Themi select yll from people, të themi where, phone number, në pozicionin e parë është e barabartë pikërisht me vlerën që kemi këtu lartë, e kopjojmë këtë vlerë, e bëjmë paste më poshtë dhe ekzekutojmë skriptin, po ta shikoni pra na kthehet personi me emrin Marta, sepse ky është elementi i vetëm që plotëson kushtin. Me po të njëjtën logjik, ne mund të përdorim komandën update për të updatuar një element brenda vektorit si pas një kushti të caktuar. Për shembull, themi update people set phone number në pozicionin e parë është e barabart me një vlerë të re, vendosim një numër të qfar doshem, where id është e barabart me 2. Le ta ekzekutojmë skriptin. Pra është ekzekutuar me sukses. Bëjmë selektimin e vlerave, po të shikoni personi me emrin Marta ka këtë numrin e ri, pra sepse i është updatuar. Le të provojmë me personin me ID 1 dhe të zëvendësojmë tani indeksin 1-sh me indeksin 2-sh dhe të ndryshojmë numrin. Të vendosim një numër tjetër të çfarë doshëm. Selektojmë vlerat dhe po të shikoni sërish personi me emrin Martin i është updatuar rekordi i dytë brenda vektorit phone number. Pra kjo është mënyra se si ne mund të përdorim indekset me komandën select, me komandën update dhe në kushte filtrimi. Nga një herë na vjen një kërkesë që të gjejmë personin i cili ka një numër të caktuar. Pra ky numër mund të jetë në indeksin 1, në indeksin 2 dhe kështu me radhë. Në një situatë të tillë nuk mund të përdorim indeksin sepse mund të ndodhë që numri ndodhet në një indeks tjetër. Dhe për këtë përdorim një funksion. Për shembull, themi select yll from people,
where vendosim fillimisht e vlerën që ne po filtrojmë, le të marrim e vlerën e mëposhtme dhe kjo vlerë duhet të jetë e barabartë me funksionin any dhe këtu kalojmë phone number. Çfarë kemi thënë? Pra kemi thënë që me selekto të gjitha vlerat nga tabela people ku plotësohet kushti që ndonjë nga vlerat e vektorit phone number përputhet me vlerën e dhënë. Pra mund të përdorim pikërisht funksionin any për të marrë të gjitha vlerat nga vektori dhe për t'i krahasuar me vlerën e dhënë. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që kthehet vetëm një vlerë, pra personi me emrin Marta. Le të bëjmë select dhe njëherë mbi tabelën people. Për shembull, le të marrim tani vlerën për personin Martin dhe ta vendosim tek vlerat që duam të krahasojmë dhe e bëjmë paste këtë vlerë, ekzekutojmë sërish skriptin dhe po ta shikoni tashmë na vjen emri Martina Bazi sepse ky është personi i vetëm që plotëson kushtin që ndonjëra nga vlera phone number përputhet me vlerën e dhënë. Pra edhe pse numri ndodhet në indeksin e dytë, ne na shfaqet rezultati final. Nëse duam të zgjerojmë të gjitha vlerat që ndodhen në vektorin phone number, pra ti kemi në rriesha me vete, ne mund ta bëjmë një gjë të tillë, për shembull themi select id name surname presje unnest dhe brenda këtij funksionit kalojmë phone number from people dhe ekzekutojmë këtë skript dhe do shikoni një rezultat interesant. Pra po ta shikoni emri Martin, i cili ka dy numra telefonit, do të shfaqet dy herë, pra një herë për secilin numër. Mund t'i japim dhe një emër, phone number, pra që kolona e tretë të ketë një emër të caktuar, dhe tashmë është e qartë që në rezultatin final, emri do të përsëritet as herë sa personi ka numra telefoni. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë miru pafshim në tutorialin e radhës.